Çdo ditë fëmijët tanë janë të ekspozuar ndaj rreziqeve të përdorimit të pakontrolluar të internetit, abuzimi seksual ndaj fëmijëve, trafikimi i fëmijëve, varësia ndaj internetit dhe lojrave të ndryshme. Agresiviteti dhe takimi me njerëz të panjohur janë rreziqe me të cilat mund të ballafaqohet secili prej fëmijëve tanë. Përgjegjësia për të ndaluar këtë dukuri negative na takon neve si prindër. Andaj kushtoni shumë rëndësi se si fëmijët tuaj sillen në internet. Kontrolloni dhe uzoni ata për përdorim efikas të internetit. Për më shumë informata rreth sigurisë së fëmijëve në internet, vizitoni faqen www.internetisigurt.org.